Një konflikt për ujrat e zeza mes tre personave në zonën e Laknasit ka lënë pas një të vrarë dhe një të plagosur, ndërkohë që autori i cili ka poseduar një armë palej tashmë ka rënë në prangat e policisë. Viktim ka mbetur Shefqet Hasa, ndërsa i plagosur Besim Keqa, autori i ngjarjes së rëndë shtetasi Maliq Marku. Autori ishte kthyer një javë më parë nga jashtë shtetit dhe është me origjinë nga Dibra, ndërkohë viktima dhe i plagosuri janë nga Hasi. Disa kohë më parë, vetë banorët e rrugës kanë mbledhur para për ndërtimin e kanalit të ujrave të zeza, por Maliq Marku nuk e ka paguar nga që ka qenë jashtë shtetit dhe nuk i është dashur. Pas kthimit nga Anglia, ka shkuar tek ujësjellësi për të lidhur edhe banesën e tij me kanalin. Ujësjellësi ka bërë piketimin, ndërsa dy fqinjët sot i kanë thënë që nuk do ta ndërtonte. Në gjatë nxehtësisë sipër ka marrë pistoletën dhe ka qelluar. Katër plumba ka marrë viktima, Shefqet Hasa, ndërsa dy plumba, një në bark e një në këmbi plagosuri. Në momentin e të shtonave në afërsi të zonës ka qenë specialisti i zonës, i cili e ka dëgjuar, më pas është afruar dhe ka gjetur personin e plagosur duke vrapuar, të cilin e vendosi në makinë. Më tutje ka gjetur të vdekur Shefqet Hasën, ka hyrë në banesë dhe brenda autori Maliq Marku, fillimisht ka bërë rezistencë për të dorëzuar, por pas negociatave ka hedhur armën në baçe dhe më pas i kanë vënë prangat. Në deklarimet e para ka thënë se e vrava për punë kanali. Shefi i komisariatit Oliger Torba ka dhënë të tjera detaje mbi vrasjen e ndodhur sot në Laknas. Në një shërbimet e policisë komisariati nr. 5, bashkëpunim me forcat Shqiponia, kam bërë të mundur kapjen dhe arrestimin korale të autorit të ngjarjes. Autori i ngjarjes quhet Maliq Marku, si dhe është bë dokumentimi gjithë ngjarjes. Nga tërësia e veprimeve përshtatshme rezulton se autorët, rezulton që janë dy persona të dëmtuar, shtetësi Shefqet Hasa, i cili ka ndruar jetë, si dhe shtetësi Besim Keqa, i cili ndodhet në spitalin e traumës, jashtë rrezikut për jetën. Torba u shpreh se autori është arrestuar në banesë, ndërsa shkak i sherrit që degradoi deri në vrasje ka qenë një kanalizim i ujrave të zeza.